I penduari i drejtësis Klevi Sala ka dëshmuar para gjukatës së posaqme detaje të reja në lidhje me vrasin e vëlezerve e Viktor Agia të cilët u ekzekutuan pran tregut automjeteve në shëna vlasht të dursit më 2 mars 2020. Si pas autor i vrasis është i penduari tjetër i drejtësis Nuredin Dumani dhe një person tjetër, Alla ka treguar se ditën e njarjes është takuar me Nuredin Dumanin i cilin bante në kokë një kapuq dhe bashkë me të, ishte edhe një person tjetër të cilin dëshmitari thot se nuk e njihte, por dyshohet të këtë qenë Henry Kogja, e cili në dëshmin e ti e ka pranuar përfshirje në krim. Para gjukatës Alla pranoj se ka telefonuar Besmir Hadjin për të takuar, dhe aji nuk është dëvonuar shumë dhe ka ardhur të këtë reguishën avlashit. Sa po makina tip Golf 6 është është afruar, nërë e Dumani ka ullur gjamin e mjetit dhe ka shëluar, ndërsa autorit tjetër ka shëluar me gjam të mbyllur. Pas i ka shëluar në dy vëlezërit, nërë e ka zbritur nga makina, dhe është afruar ku ka qëlluar sërish mbi ta, pas këti dhe primi ata kanë lëvizur drejt varezave, ku në redini dhe ai personi tjetër kanë zbritor dhe kanë marrë rrugën drejt tiranës. Dëshmitari ka treguar reguar më tej se ka braktisur makinen Mercedes-Benz disa metra posht varezave aty ku ka hedhur edhe armët e zjarit. Një dit pas krimi tale a kishtë televizur makinen nga vendi ku e kishtë lënë pasi kishtë e parë se në zonë kishtë televizjet të policisë. Të nesërmen kam dalë për të pirë kafe me një shok dhe pasaj kam shkuar tek makina e praktisur dhe kam lëvizur pak më poshtë, pasi në zonë po lëviznin disa policë. Procesi për ekzekutimin e vëlezërve haqia po zhvillohet si një i vetëm me vrasjet e shtetasve Dorian Shkoza dhe Angelo Avdia, shka ki bashkimit të dosjeve nga spa ku bë fakti se viktimat kishin njohi dhe mardhën e mitësore me styre me dy viktimat Shkoza dhe Avdia. Kadë vrasjet si pas prokurorit janë në kryen nga grupi Italo Qeles, ku bënin pjes Nuredin Dumani, Klevisala, Altin Doci, Besian Gjigja dhe Enverdida. Për vrasjen e vëlezër dhe haqia ishin paguar me 5.000 euro dy personat të tjertë të cilët nuk e realizuan krimin pasi, njëri prej tyre u prek nga Covid, më pas në veprim hyri Nuredin Dumani, i cili realizoja atentatin.